Kur ta keni fjalën, kur ta keni fjalën. Kur ta keni fjalën. Po, kur ta mbaroj fjalën këta po saj. Jo pra, kur ta kesh fjalën atëherë do flasësh, po. Po pra, kur të kesh fjalën do ta marrësh. Jo më jo e kanë, me sa duket, po pra po. Me sa duket, Zoti Qefalia do ta ketë nga që ka dyshim që dini shkruani atë lexoni. Te kjo e ka, mbase dini të shkruani apo të lexoni. Spari njëherë, një sekond, për tesha kasme. Së pari njërë me këtë gjuhë, for në një vënd tjetër, se këtu nuk e bëndot. Së pari, me këtë gjuhë, ju e bënit diku tjetër, a ku jeni mësuar, se këtu nuk e bënit do të njërë. Kure drejtoj ju në komisione, nuk e bëndot këtë, bëjë në një vënd tjetër, po e bërë dot. Nuk e guxon dot. Jo më jo, e vendosë tje leshi tëri në këtë rast. E kupton? Ti e kokë e këmë lesh, por nëse jeti analfabet nuk e kemi fajnë. Kështu që për para meje dhe për para këti komisioni, rrim e qëtësi, drejtoju dhe përgjigju për shkelet e ligjit. Kështu që, po drejtoju me etik zotris që tha e lexoj mirë. Po, zoti Gështenja, pasaj, jo më jo, nuk ka, po. Faleminderit.